Vazhdojmë nga libri i profetit Isaia. Tek kapitulli 42, tek profeti Isaia, kapitulli 42 nga fillimi. Ja shërbëtorim. Kapitulli 42, paragrafi i parë tek Isaia. Ja shërbëtorim që unë përkrah, i zgjedhurim që më kënaq shpirtin. Kam vënë frymën time mbi të, ai do t'ju sjell drejtësinë kombeve. Nuk do të bërtas, nuk do të ngrerë zërin, nuk do të bëhet të dëgjohet zëri i tij në rrugë. Nuk do ta coptoj kallamin e thyer dhe nuk do ta shuaj kandilin që bën tym. Do ta paraqes drejtësinë sipas së vërtetës. Ai nuk do të ligështohet dhe nuk do të dekurajohet derisa të vendos drejtësinë mbi tokë. Dhe ishujt do të presin ligjin e tij. Kështu thot Perëndia, Zoti që ka krijuar qiejt dhe i ka shpalosur, që ka shtruar tokën dhe gjërat që ajo prodhon, që i jep frymëmarrje popullit dhe jetë atyre që ecin në te. Unë, Zoti, të kam thirrur si pas drejtësisë dhe do të të zë për dore, do të të ruaj dhe do të bëj aleancën e popullit dhe dritën e kombeve, për të hapër sytë të verbërve, për të nxjerr nga burgu të burgosurit dhe ata që dergjen në terë. Unë jam Zoti, ky është emri im, nuk do t'i jap lavdin time as një tjetëri, as lavdimet e mia shërbëtorve të shëmbëltyrave të gdhendëra. Ja, gjërat e mëparshme kanë ndodhur dhe tani po ju njoftoj gjërat të reja. Unë u bëj të njohura para se të mbinë. Shkojmë tek kapitulli 43 nga fillimi. Por tani kështu thot Zoti që të ka krijuar o Jakob, që të ka formuar o Izrael. Mos ki frikë sepse unë të kam çliruar, të kam thirrur në emër, ti më përket mua. Kur të kalosh në për mes ujrave, unë do të jem me ty, ose do të kalosh lument, nuk do të mbytin. Kur të ecësh në për zjarë, nuk do të digjesh dhe flakën nuk do të konsumoj. Sepse unë jam Zoti, Perëndia yt, i shenjti i Izraelit, shpëtimtari yt. Kam dhënë Egjiptin si çmim për shpengimin tënd, Etiopin dhe Sheben për ty. Sepse ti je i çmuar në sytë mi dhe i nderuar dhe unë të dua. Unë jap njerëz për ty dhe popuj në këmbim të jetës sate. Mos ki frikë sepse unë jam me ty, do të t'i sjell pasarësit e ty nga lindja dhe do të grumbulloj nga perëndimi. Do t'i them veriut kthej dhe jugut mos i mbaj, bëj që të vinë bitë e mi nga larg dhe bijat e mi nga skajet e tokës. Ter ata që quhen me emrin tim, që kam kërjuar për lavdin time, që kam forcuar dhe bërë gjithashtu. Amen, fjales të Zotit. Kjo fjal e profetit Isaia përmendet edhe në dhjatën e re, duke na zbuluar se ai është Jezu Krishti, për të cilin apostulli Paul thot: "Behu imituesit e mi, sikur se unë imitoj Krishtin." Apostulli Paul, domethënë, që nifte shumë mirë dhjatin e vjetër, e din shumë mirë se Jezu Krishti është shërbëtori i Perëndisë. Për këtë arsye na thot apostulli Paul, thot se ndjenjen që kishte Krishti ta keni të gjithë ju, i cili edhe pse ishte në trajt Perëndie, nuk mendoj të mbaj fort se si patera, se si ati më falni, ja vodhi lavdin e ti, por ai vet, kur ati tha se kush do të shkoj nga ne që të bëj vullnetin tim për shpëtimin e njerëzve, ai vet tha, kjo do të thot shërbëtor, ja ku jam o Perëndi, do të shkoj me gëzim. Ky është shërbëtori i pëlqyeshëm, të bëj vullnetin tënd. Për këtë arsye,
e zbrazi vetën e ti nga lavdia që kishte, sepse ndryshe njeriu nuk mund të shërbej nëse nuk bëhet shërbëtor, dhe si do të bëhet shërbëtor? Duke zbrazur vetën e ti nga lavdia që kishte. Dhe si e zbraz vetën e ti nga lavdia që kishte duke marrë trajt shërbëtori? Dhe pasi mori trajt shërbëtori, atëherë mundi të bëhej i ngjashëm me njerëzit, dhe sikurse u gjendë si pas trajtës si njeri, sepse ai nuk pushoj si qeni kurë dhe përëndi, atëherë si shërptor e përulli vetën e ti. Dhe si e përulli vetën e ti, duke u bindur në vullnetin e atit deri në vdekje, në vdekjet në kryq. Për këtë arsye, ati përëndi e lartësaj. Jo sepse ishte biri ti, por nga që e përulli vetën e ti deri në vdekje, duke u bindur në atin përëndi. Dhe për këtë arsye, ati përëndi e rinjalli. Për këtë arsye, ati përëndi dha emër mbi çdo emër. Për këtë arsye, përëndia e dha pushtetin që të gjykojë të gjallë të vdekur. Për këtë arsye, dhe ai vetë dëshmoi duke thënë se mua më është dhënë çdo pushtet, si në qiell ashtu dhe në tokë. Për çfarë arsye? Sepse e përulli vetën e ti deri në vdekje duke u bindur. Atëherë pra behuni imituesit e mi, sikurse unë imitues i Krishtit. Dhe kur i thoshte këto apostulli Paul, ishte i sigurt se mendonte për përshkrimin e shërbëtorit që i dha profeti Isaia. Ky është shërbëtori im. Dhe mundësisht nuk thot shkrimi shërbëtori im, por thot pezmu, domethënë shërbëtor i dashur. Sepse ka shërbëtor të keq dhe dinak, dembel, i cili nuk din të shërbej as Krishtin dhe as njerëzit, por ka dhe shërbëtor që janë besnik, të mençur dhe të mirë, ku din të shërbej Krishtit dhe e ben Perëndia managjues të mistereve të Perëndisë. Dhe është edhe shërbëtor besnik tek vëllezërit e tij, atëherë Perëndia do ta bëj managjues të hirit të shumëllojshëm të Perëndisë. Këtë shërbëtor kishte në mendjen e tij Pali, apostulli Pal, dhe këtë shërbëtor na mëson fjala e Perëndisë edhe ne sot që të bëhemi imitues. Sikurse u bë imitues i Krishtit, Pali, edhe ne të bëhemi imitues të Krishtit. Ja shërbëtori im, dhe nga që shërbëtori im shumë i dashur, unë e përkrahu atë. E përkrahate, o sa çfarë karakteristike, e përkrahu shërbëtorin tim. Çfarë do të thotë ta përkrah? Kini kujdes të dashur vëllezër dhe motra, këtë fjalë të mrekullueshme është ta përkrah, do të thotë se unë jam poshtë dhe e mbaj. Ajo që e mban këtë tribun është ka e dyshemeja, po të mos ishte kjo, dyshemeja këtu, tribuna nuk do të shihej. Do me thënë, Perëndia përullet për para shërptorit të ti, që të duket dhe të shfaqet shërptorit ti. Ja shërptorim të cilin unë e përkrah, sepse është i zgjedhurim, sepse shpirtim është kënaqur në te. Dhe për këtë arsye i kam dhenë frymën time të shenjtë. Sikurse është e shkruajtur, fryme Zotit është në mua, dëshmon Krishti. Dhe Zoti me ka vajosur të me dërgoj të shëroj të zemërbutet, me dërgoj të predikoj lirin të këtë lidhur në pranga, hapi prangat e tyre dhe të them se Zoti po vjen së shpejti. Kjo është puna jonë. Por, shërbëtori ka karakteristika. Nuk jam shërbëtor nga që them se jam shërbëtor. Nuk jam shërbëtor nga që thoni se jam shërbëtor. Por jam shërbëtor nëse kam karakteristikat që na zbulon fjala e Perëndisë. Dhe atëherë edhe Perëndia do të na përkrah, do të përkrah, dhe Perëndia do të japë mbarësi, dhe mëshira e Perëndisë, mëshirën e Perëndisë do të shijosh, edhe hirin e Perëndisë do të shijosh,
por edhe shumë fryt, ku është mesazhi I dytë. Shumë fryt ka për të dhënë Perëndia. Shumë fryt. Karakteristikat së shpeti janë: nuk do të bërtas, nuk do të ngrerë zërin, sikur se Naimani, nuk shkoi si shërbëtor, por shkoi si komandant të ushtrit. Por kur u bë shërbëtor, atëherë Perëndia mundi dhe shërbe, e shëroi. Nuk bërtet, nuk ngren zërin, nuk bën të dëgjohet zëri I tij nëpër rrugë, nuk ankohet. Nuk ankohet as përpara Perëndisë, as përpara njerëzve, gjithmonë lavdëron dhe në fund nuk do ta bëj që zëri I tij të dëgjohet nëpër rrugë. Pra nuk do të krenohet, nuk do të tregoj veten e tij. Shërbëtori çfarë bën? Fshehet. Nuk duket, fshehet shërbëtori. Din të thot, jo unë, por Zoti. Kujtoni pak shërbëtorin e Eliseut. U fshe, nuk doli Eliseu. Kur del? Del kur të veproj Perëndia. Dhe përse fshehet që të veproj Perëndia? Nëse do të nuk fshehet, do të veproj Perëndia. Jo, nuk vepron Perëndia. Fshehet të veproj Perëndia, dhe kur të veproj Perëndia, atëherë zbulohet në mënyrë që të shfaqet lavdia e Perëndisë. Por edhe vepra e shërbëtorit, cilat vepra ben? Kalamin e thyrë nuk do ta coptoj. Shikon një vëlla që është I coptuar, dikush e shqelmoj, dikush e skandalizoj, dikush e shtyri, por a I shkon dhe e ndihmon. Përse? Sepse e don. Por edhe kandilin që ty mos, nuk do ta shuaj. Kur ben tym fitili, kur të ketë humbur vajnë. Kur ketë mbaruar vaj, kur të humbas besimin e ti, në këtë jemi të vendosur, thot apostolli Paul, të ndihmojmë ato që janë gati për të rënë, të forcojmë ato të cilët janë gati që kanë humbur forcën e tyre, të ngushëllojmë ato të pashpresët. Dhe ajo që I intereson është që të paraqes drejtsinë e Perëndisë nëpërmjet të vërtetës së Ungjillit. Ky është misioni I tij. Drejtësia e Perëndisë, jo drejtësia njerëzore që është si një rrobë njollosur, por drejtësia e Perëndisë nëpërmjet të vërtetës të Ungjillit. O Zot, na bëj të tillë, të lutem. Nuk bëhemi dot vëllezër dhe motra, por mundemi t'i kërkojmë Perëndisë të na bëjë. Rezultati nuk lëgështohet, nuk dekurajohet, sepse ka mision të vendos drejtësinë e Perëndisë nëpërmjet të vërtetës së Ungjillit në tokë. Dhe rezultati është se tek ky shërbëtor vjen Perëndia dhe flet. Kur them për shërbëtor, them shërbëtor dhe shërbëtore, sikur se thot fjala e Perëndisë, mbi shërbëtorët dhe shërbëtoret e mia do të mbushim me frymën e shenjtë në mënyrë që të profetizojnë. Pra kemi mision, dhe ta them pak më qartë. Ke mision. Amin. Ke e mision. Jo mision, mision. Nuk ke mision nëse nuk bësh shërbëtor, shërbëtori I cili fshehet derisa të veprojë Perëndia dhe zbulohet kur të veprojë Perëndia për të lavdëruar atë. Dhe tani Perëndia përgjigjet. Unë të kam thirrur. Naimanin, kush e thirri dhe çoi tek Eliseu? Zoti e thirri. Eliseun, kush e thirri? Zoti e thirri në veprën e ti. Palin, kush e thirri? Zoti e thirri. Ty, kush të ka sillur këtu? Kush të solli? Zoti të solli. Zoti të thirri. Nuk erdhe vet nga vetja jote. Nuk erdha vet nga vetja ime. Nuk erdhi vet vetiu, Naimani. Lemsh I beri Naimani kur u gjend përpara profetit. Por Zoti e thirri me shërbëtor dhe ne na thirri me shërbëtorin e tij, me Jezu Krishtin. Aleluja. Dhe me shërbëtoret e kishës të para apostolike. Unë të kam thirrur.
unë do të mbaj dorën tënde nga tani e tutje. S'ke për të qenë vetëm, për do të mbaj për dorët. Nuk kam për të lënë të biesh, s'kam për të lënë të rrëshqasesh, nuk do të lënë brapa që të marrësh rrugë tjetër, unë do të mbaj dorën tënde, dhe unë kam për të ruajtur, dhe unë kam për të bërë përfaqësues të fjalës time. Sepse fjalën time do ta vendosi në zemrën tënde dhe s'do të flasësh tani me ti, por fryma e shenjtë që do të jetë në ty do të flas. Dhe thot tek të gjithë ne, por tek gjithë secili veçanërisht. Dhe unë kam për të dhënë pushtet, forcë të hapësh sytë e të verbërve. Jashtë njerëzit janë të verbër, nuk shohin. Unë nuk mund t'ua hapi sytë atyre, por unë mundëm të dërgoj ty që ti t'ua hapish sytë atyre. Atë që se bej unë dot, e bën ti. Dhe atë që nuk i bën dot ti, do t'i bej unë. Kjo është bashkëpunimi, vëllezër dhe motra, i Krishtit me shërptorin e ti dhe të shërptorit me Zotin e ti. Do me thënë, Zoti nuk mund të punoj tokën, shërptori punon, por shërptori ke punon. Tokën e zotëris të ti, po mos të ketë zotëri, nuk ka tokë, po mos të ketë zotëri, nuk ka tokë të tinë. Dhe nëse nuk ka shërptor Zoti, atëhere toka ti është e papunuar. Sa ngusht është marrëdhënia jonë? Sa e ngusht don Krishti që të jetë marrëdhënia e ti me ty? E përsëris dhe një herë tjetër. Ato që nuk mundesh t'i bësh ti, ka për t'i bërë Zoti. Por ata që nuk mundet t'i bëj Zoti, ke për t'i bërë ti. Përse? Sepse ti dhe Krishti e një. Në pranin e atit, në përmjet frymës të shenjtë. Të dërgova të hapësh sytë e të verbërve. Ti të nxjerrësh të burgosurit nga prangat, ti çlirosh. Ato që janë në errësirë, ti çlirosh. Por mos harro se unë jam Zoti. Ti je shërptori, të cilin unë kam thirrur. Unë të zgjodha dhe unë bashkëpunoj me ty. Dhe tani drejtohet fjala e Perëndis tek shërptorët. Dhe tani kështu thot Zoti Perëndia, krijuesi yt. Ai të krijon dhe të bën shërptor të tinë. Kush e krijoi dhe e bëri në emanin shërptor? Zoti e bëri. Kush e bëri profet Eliseun? Zoti. Unë jam shërptori yt. Kurse ti, jo, unë jam Zoti, tani ti mos ki frikë, unë të kam çliruar nga prangat e djallit. Unë të kam thirrur me emrin tënd. I imi je, shërptori imi je tani dhe tutje. Thua jamen vëlla dhe motër. Shërptori im je nga këtu dhe tutje. Thua jamen vëlla dhe motër. Shërptor dhe shërptore e Zotit je. Për këtë arsye, kur të kalosh në përmjet ujravet, kur të më ndjekësh mua, do të kaloj në për ujrat. Unë do të jem me ty. Dhe përse do të kalosh në për ujrat? Sepse do të mësosh se unë jam i plotfuqishëm. Kur të kalosh në përmjet lumenjt që përmbysin, nuk do të të mbytin, sepse unë jam ai që të të mbroj, unë të të ruaj, sepse unë jam Zoti yt dhe do të të stërvis. Në ujrat që përmbytin, por edhe në zjarë kam për të të stërvitur. Dhe kur të kalosh në përmjet zjarët, s'ke për të djegur, sepse unë jam ai që kam për të të çliruar. Unë jam Zoti yt. Si shpërblim për ty, kam dhënë Egjiptin, botën pra, edhe ash për ty, edhe Etiopin, edhe Sheban. Dhe përse kam për të të kaluar, ja dëgjo vëlla dhe motër, me kujdes. Përse kam për të të kaluar nga prova të ujit, të lumenjve dhe të zjarrit, të
Kaloj në prova të tilla që të të bëjnë të çmuar në sytë e mi. Ndryshe, s'do të mund të bësh i çmuar. Nëse Davidi nuk kalon të kaq vuajtje nga Sauli, kur nuk do të mund të ishte Davidi dhe birë në përmjet ti të dalë dhe Krishti. Por mos ki frik, do të kalosh nga ujrat, do të kalosh nga lument, dhe s'ke për të rrezikuar, edhe nga në përmjet zjarit do të kalosh dhe s'ka për të të prekur. Sepse unë do të jem me ty, dhe lejoj provë të rënditëse, nuk më thua. Prova jote është më e madhe nga lebra në Emanit. Jo, Zot. Provat që kalon dhe provat që kalon, a janë më të mëdhaja nga sa ishte lebra në Emanit? Jo, Zot. Atëherë përse ankohesh? Nuk ankohem, o Zot, por të lavdëroj. Amen, vëllezër dhe motra. E them dhe një herë tjetër, vëlla, vuajtja që kalon është më e madhe nga lebra e Nemanit. E lavdëroje pra Zotin. Sepse nuk vendos Perëndia ngarkesë më të madhe nga sa mund të dorosh. Ngarkesa që të jep është ajo që ti mundesh ta qosh, ta ngrish. Por ki kujdes, dalloje mirë cili është misioni yt. Ke vepër, ke mision. Pasi të bësh i çmuar në sytë e mi, atëherë unë u lavdërova dhe ty të desha. Dhe nga që të dua, ti përse të lavdëroj? Të lavdëroj që të jap shumë njerëz dhe shumë popuj, të jap në këmbim për shpëtimin e jetës tënde. Për këtë arsye, kjo është vepra e Perëndis. Mos ki frik. Unë jam me ty. Dhe gjithë se cili mendon jetën e ti, gjendjen e ti, mos ki frik. Krishti është me ty. Ai është që të kalon në përmjet ujrat, në përmjet lumenjve, në përmjet zjarit, ai që të stërvit. Krishti është me ty. Mos ki frik, unë jam me ty. Dhe përse bëj të gjitha këto? Sepse nga lindja do t'i sjelli pasardhësit e tu dhe do t'i grumbulloj nga Perëndimi dhe do t'i them veriut kthej dhe jugut mos i mbajme. Bëj që të vinë bitë e mi nga larg. E kuptoni të dashur vëllezër dhe motra se përse na stërvit? Ose e kupton vëlla dhe motër se përse të stërvit Zoti? Kupton se stërvitja që të bën Zoti nuk të drejton që të mbytesh apo të digjesh, por të drejton që të stërvitesh. Për këtë arsye të stërvit Zoti. Dhe përse është domosdoshme që të mundesh të ngresh peshën e frytëdhënjes? Sa më shumë fryt të kesh, kaq më shumë ngarkesë do të ngresh. Don të kesh shumë fryt. Sa më shumë peshë të kesh në kurrizin tënd, kaq më shumë fryt do të të jap që të mundesh ta ngresh atë. Oh, gabim, më falni. Sa më shumë të stërvit, kaq më shumë fryt do të të jap që të mundesh ti ta qosh, ta ngresh. Që të mundet dikush të çojë 100 kg, e dini se sa stërvitje bën? 200, e dini çfarë për 200 kg? Sa stërvitje bën? Që të mundet të marrë kurorën e lërave të olimpike, e dini se çfarë betejë të bën derisa të arrijë aty? Por që të marrësh kurorën e drejtësisë, nuk do të stërvitesh vëlla dhe motër. Nuk duhet. Si e kuptoni këtë? Që të marrësh kurorën e drejtësisë, nuk duhet që të të stërvis stërvisi i madh, që është stërvitës i trupit, i frymës dhe i mendjes, që është Jezu Krishti. Ndryshe s'ke për të marrë kurorë, s'ke për të kurorëzuar. Dhe nëse merr, si nëpërmjet zjarrit do ta marrësh.
dhe nëse merr, thot fjala e Perëndis, tek shërbëtorët e mi do të jap vendin më të mirë dhe emrin më të mirë. Duam dhe kjo është kërkesa dhe lutja tek Krishti. A don të hysh në mënyrë të pasur nëpërmjet portave në qiell? Don? Dëshiron të ish i pasur nëpërmjet portave në mbretërinë e qiejve? Lavdëroje Perëndin tani që vuan. Lavdëroje, sepse vjen bekimi dhe frytëdhënia e madhe. Mund t'i thuash, nuk dua kaq shumë o Zot. Ose mund t'i thuash, akoma të më japësh o Zot. Ka për të të dëgjuar, por s'ka për të të dhënë më tepër nga sa duron, sepse të njeh. Të njeh me emrin që ke, të thirri, i ti je, ati i përket. S'ka për të të vendosur pesh më tepër nga sa mund të ngresh. Por, edhe fundi është se përveç të ndimit dhe të bëjë dhe ndërhyrjen. Dhe cila është ndërhyrja? Bekimi, lavdia, ja dhe gjëni pak. Do t'i them verjut, kthej, jugut mos i mbaj, bëj që të vinë bit e mi nga larg dhe bijat e mija nga skajet e dheut, tër ata që quhen me emrin tim, sili këtu, ti do t'i sielësh, sepse unë kam kryuar ata për lavdin time, dhe i kam formuar dhe bërë gjithashtu. Pra Perëndia e krijoi Neemanin për lavdin e tij. Perëndia e krijoi Eliseun për lavdin e tij. Perëndia e krijoi Krishtin Jezus si njeri, duke lindur nga Maria e Virgjër për lavdin e tij. Perëndia e krijoi kishën e parë apostolike për lavdin e tij. Por Perëndia të krijoi dhe krijon kishën e fundit apostolike për lavdin e tij. Dhe ti je pjesëtar i kishës të fundit apostolike. Të ka zgjedhur, të ka thirrur me emrin tënd, i ti ti je. Për lavdin e ti. Amen o Zotë.